Një tjetër kryebashkiak socialist denoncohet nga Partia Demokratike. Kryetari emëruar me votime i bashkisë Gramsh, Klodian Taçe, i jep tender për blerje druzjari për shkollat kompanisë nën sekuestro për mos pagesë gjobe për prerje pyesh në 30 tetor 2019. Bashkia Gramsh, e drejtuar nga Rilinda si mbështetur nga Tauland Balla, Klodian Taçe ka shpallur fituese kompaninë vetme në garë Al Max Wood, SHPK, me ofertën në vlerën e 5.863.650 lekë për blerje druzjari për nevojat e shkollave për vitin 2019. Kjo kompani ka marrë pjesë në tender në kundërshtim me ligjin për prokurim publik, pasi rezulton me detyrime të papaguara, konkretisht ndaj Inspektoriatit Shtetëror të Mjedisit dhe pyjeve, në vlerën e 126.000 lekë, sipas urdhrit të përmbarimit për sekuestro numër 2012. Datë 10/10/2019 është vendosur sekuestro mbi këtë kompani për shkak të ndëshkimit me gjobë për prerjen e pyjeve në kundërshtim me ligjin. Miqësia dhe mbështetja që i jep Balla kryebashkiakut Taçe ndoshta ka ndikuar t'i ketë me sy pozitiv kompanit që presin pyje. Shkeljet e ligjit janë normë në qeverisjen e Ramës, si në nivel qendror dhe lokal. Kjo ndalet vetëm me votë, me zgjedhje të reja lokale dhe të përgjithshme ku qytetarët të marrin në dorë fatet e vendit.